Alo? Përshëndetje, zoti Krasniqi. Përshëndetje. Arben Ameti, drejt për drejt nga kanal 10, shpesoj që nuk po ju pengoj. Përshëndetje, përshëndetje Arben, ju dhe teleshikuesit. Okej, si është furnizimi me energji aktualisht? Furnizimi është i qëndrueshëm aktualisht, Arben. Në këtë, pavarësisht që jemi në fazën e hyrjes, dhe më thënë të dimnit, KECI ka bërë të gjitha para përgatitjet në rrjetin elektrik shpërndarës në mënyrë që të kemi furnizim të qëndrueshëm me energji elektrike. Nëse dje, nuk pati energji një kohë në qendër të Prishtinës, edhe në dyrë që kur nuk ka në qendër të Prishtinës, ne pasaj fillojme mendojmë që rarë duke ndodhe në përshatra, realisht. Është e vërtet, ka pasur vetëm një orë ndërprerje dhe ajo nuk ka ndodhur për shkak të ndonjë defekti nga ona e KECI-t, do thot në rrjetin shpërndarës elektrik, por ka qenë një punim i planifikuar nga ona e KOST-it. Mirë, për shkak të punimeve. Mirë, po flasim për, se po kam shumë qytetarë drejt për drejt, së mos për shtyllat elektrike. A është e vërtet që një qytetar për të bërë një raportim në KECI dhe për të ardhur ekipa për ta verifikuar një problem me një shtyllë, duhet të paguaj 30 euro? Për të bërë kërkesë? Po. Tash, shiko, Arben, për qëfar do lloj kërkesë që bëhet, dhe më thonë, janë tarifat e paracaktuar, apo gjithmonë varet çka? Dhe më thonë, për të bërë një kërkesë të tillë, natyrisht se jo, kërkesat që bëhen aty janë falas, mirë, po pastaj, varsisht për natyrës së kërkesës, atër mund të ketë kosto shtesë. Po nëse për shembull, dy shtylla elektrike, cilat janë të vendosura në pronën time. Po? Edhe kam fillu me po problem, po krijojnë avari, po krijojnë avari elektrike. A duhet unë të paguaj ekipin e KECI-t për marrë me intervenu? Jo, natyrisht jo. Duhet të bëhet kërkesa, zyrtarisht, sepse një numër i caktuar i konsumatorëve Arben, e shohë një punëtor të KECI-t në teksa punën, punët e cilat është ingarkuar në baza ditore dhe flet me të për një shtyllë të tillë për shkakun se ti që po e përmend në këtë rast. Dhe thotë që i kam thënë KECI që një kohë të gjatë dhe askush deri më tash nuk intervenoi. Jo, kërkesa bëhet në dy mënyra. E para, duhet të shkohet në zyrat e KECI-t dhe të bëhet një kërkesë zyrtarisht për çështjen e fjalë. Pastaj, për çdo lloj kërkese, ankese, çka do të quhet ajo, KECI, zyrtari i KECI-t e lëshon një numër të referencës përmes të cilit pastaj shihet se ku ka ngel lënda. Dhe në anën tjetër mund të bëhet edhe përmes numrit të telefonit në qendrën e thirrjeve, e cila është në funksionale 24 orë në ditë. Pra, përmes këtyre bëhet kërkesa, pastaj del ekipi në terren e verifikon se për çka bëhet fjalë e më pastaj varësisht nga nevoja edhe intervenohet. Okej, po ideja është në cilin rast paguan qytetari? Sepse qytetarët po më thonë që paguajnë, i kanë shkërkuar 30 euro pagesë. Për shembull, tash unë nuk e di Arben për çka është fjala sakt. Sepse nuk jam në njohuri për cilin rast ekskluzivisht po bëhet fjalë. Por në qoftë se një konsumator ka një shtyllë brenda oborrit ose dy, të cilat siç sa ti po i krijojnë probleme ose do t'i heqë nga aty, atëherë duhet të bëj kërkesë në KECI. KECI del në vend e verifikon, nëse bëhet fjalë dhe ai dëshiron të heqë ato nga aty, atëherë duhet të bëj kërkesë për zgjidhje teknike. Por nëse është nevoja ti ndërroj ato, sepse janë në gjendje të rënd, sepse është çështje në pyetje siguria e konsumatorëve aty ose njerëzve afër, atëherë KECI sigurisht që i ndërron, sepse siguria është. Në cilin rast paguan qytetari? Paguan qytetari në qoftë se bëhet fjalë për zgjidhje teknike. Pra, në qoftë se ai dëshiron të heqë shtyllat nga oborri i tij për arsye të tij, atëherë duhet të bëjë kërkesë për zgjidhje teknike. Zgjidhja teknike nënkupton kjo. KECI shkon edhe e gjen një formë se ku duhet të zhvendoset ajo shtyllë. Ku nuk i pengon as atij as dikujt tjetër. Mirë po, për ta bërë këtë punë, atëherë duhet të kontraktohet një kompani e autorizuar nga vetë parashtruesi i kërkesës, kompani autorizuar, në mënyrë që ta bësh vendosjen e saj. Dhe në këtë rast, konsumatori duhet ti bëj shpenzimet vetë.
Po mirë, a nuk është distribucioni pronë kecit? Është po... Shiko, Arben, gjithmonë varet prej rrethonave. Në qoftë të se, për kecin, një shtyllë e vendosur ka herë, dhe një shtyllë e vendosur rishtazi, bëhet për kes, penges për arsye të ndryshme. Si për shembull, ndonë në disa raste kur keci i vendos shtyllat në lokacionet të caktuara, gjithnjë duke u bazuar në planin investiv, e me pastaj në atë lokalitet mund të ndodhë që bëhet zgjerimi i rrugës dhe shtylla mund të ndodhë që mbetet brenda rrugës. Në këtë rast, duhet të bëhet një zgjidhje teknike nga vetë ata të cilët duan ta zhvendosin. Nuk është çështje kecit kjo, por dhe shtyllat e vjetra të vendosura para Me planin investiv, realisht, edhe planin e privatizimit të distribucionit, apo, kesi duhet t'i ndroj shtyllat e vjetra, duhet t'i heqë shtyllat e drunit, t'i vendos të betonit, edhe duhet t'jetë investimi kesit. Pse duhet një qytetar, që e ka një shtyll të drunit në oborin e ti, i kam qindrat e tila, kam foto gjithandej Republikës, realisht, se nuk pëmi me rend me hy se cilës foto, kam foto në Prishtinë, kam foto në Suare, kam në Prizren, në Lipjan, gjithandej. Se duhet një qytetar me pagu shtyllën e re të kecit, përderi sa keci e ka dhe ashtu në obligim që të androja të shtyllën, sepse është në kuadrë të reformimit dhe të rigenerimit, që është pjesë e marveshjes për marje të distribucionit, duhet të bëni edhe ashtu, për shtyllat e reja jo edhe ashtu duhet të vendosni, pëse duhet një qytetar me pagu. Nuk po bëhet fjalë të përndrimin e një shtylle ose pagesën që një qytetar është obliguar ta bëjë në rast të vendosjes së një shtylle të betonit. Natyrisht, keci në bazë të planit investiv operon në përlokacione të ndryshme të Kosovës, duke i implementuar këto projekte gjithnjë me aprovim të zyres së rregullatorit për energji. Tash, shtylla të drurit, ki gjithandej në për Kosovë, ki me mira ose dhjetra mira akoma, por që gradualisht keci është duke i zëvendësuar ato... Në fakt po i zëvendësojnë lull, më shumë po shoqë qytetarë që po paguajnë shtylla se keci. Jo, nuk është e vërtet. Ok, nësë në dokumentoj që ka 1000 shtylla të paguara nga vetë qytetarët brenda 3 muajve. Nuk shiko, tash mund të ndodhin... Dhe cilat pastaj kalojnë pronësi e kecit, dhe pastaj kecit neve na i prezenton si rigenerimi rjetit. Mund të ndodhë në raste të caktuara kur qytetarët për shembull me mjetet e tyre në ndonjë lokacion të caktuar mund të bëjnë një investim, për shembull të ndrojnë përqyesit elektrik. Kjo nuk ka kurrë gjë të keqe. Mirë po, unë po flas në bazë të planit investiv të aprovuar nga Zërreja. Aty ku ka plan investiv brenda vitit të caktuar, për shembull, përgjatë këtij viti janë implementim 250 projekte anëmban Kosovës. Dhe në rastet të tjera, ku ka shtylla të tilla, qoftë që janë penges për ndonjë konsumator, e për këtë thash se duhet të bëhet zgjidhje e teknike, qoftë nëse bëhet fjalë për ndrimin e përqyesit ose të vetë shtyllës, sepse mund të jetë në gjendje të keqe, atëherë ekipet e mirëmbajtjes të kecit përkujdesen për këto raste deri në implementimin e një plani investim nga ona e kecit. E kjo nën kupton që ato shtylla, gjitha ato shtylla të vendosura para shumë dekadave të zhvendosen buz rruge si okay, pas planit investiv. E çka duhet më ndodh me shtyllat të cilat ne gjithandej çdo ditë raportojmë, të cilat janë në gjendje të rrezikshme? Është shtylla e vjetër aty, është e shtrembër, rrezikon banorët, shkon vendoset shtylla e betonit, nuk shkojnë me i bart kabllët. Jo, shiko. Për shembull, jam në Prizren, jemi në rrugën Bekim Gashi, shtyllat e reja janë vendosur që 3 vite, thot, por kablot ende nuk vinë me i vendosur shtyllë 3. Shtylla vjetër, nëse ma nxjerrni me foto regjia, nëse e keni foto ndiku, shtylla vjetër është vërtet në gjendje të rëndë, Lull. Tash, në këtë rast bëhet fjallë, unë nuk po e shoh, sepse nuk jam para ekranit televizi, po bëhet fjallë për një Prizren, tek rruga Bekim Gashi. Regjis po i them se po i duhet edhe njerë. Në regull, bëhet fjallë për një mirëmbajtje preventive, respektivisht për një shtyllë e cila ka mbetur vetëm instalimi i përqyesve elektrik, dhe kjo do të ndodhë javën tjetër.
Okay, për këtë rast kam marrë informata dhe kjo do të kryet javën tjetër. Po në kontakt edhe me kompanitë kablovikëve dhe të internetit, pastaj do të bëhet demontimi i asoj shtylle, sepse sipas informatave që i kam, aty ka edhe kablot të kablovikëve dhe të internetit, çka në bashkëpunim me këto kompani, pas vendosjes së pëlqyesve elektrik do të eliminohet. Më kujtua e kënga e Adelina Ismaili, që një vjetë e 7 ditë. Në këtë rast që 3 vjetë edhe 7 ditë për në vim, lëllë luke. Okay. Jemi në Hajvali shtylla në rrugë pengon qarkullimin qytetarëve, ka shumë faktila. Problemi edhe me rrugët e ngushta, edhe me shtylla që nuk i kanë vendosur me kohë si duhet. Mund të intervenohet këtu, apo si është ideja në Hajvali në Prishtinë? Gjithsesi se do të intervenohet edhe në këtë rast Arben, unë si pas asoj çka e kuptova nga pyetja, këtu bëhet për zgjidhje teknike. Mm-hmm. Dhe më thonë, është ajo çka e fola më herët, dhe më thonë ekipi për kacikecit dhe në vend për të verifikuar për çka bëhet fjallë, dhe varsisht nga rrethonat dhe konfiguracioni të terrenit, ofruhet një zgjidhje nga ekipi për katës, çka të thotë se konsumatori ose grupi konsumatorëve që bëjnë kërkesë të tillë duhet të gjejë një kompani të autorizuar për çështje të tilla që ta bëjnë zhvendosjen e saj. Gjithnjë po flas nëse këta nuk e kanë bërë kërkesën për zgjidhje teknike, duhet ta bëjnë. Mirë, a ka vend ku dërgon një trafokeci apo duhet çdo kund qytetarët vetë të participojnë? Se kam për shembull kërkesën në Malsi 3 probleme rrjetin. Isha brenda këtyre dy jave, kisha raportim nga Malësia Re, nga Fush Kosova, nga Vitia, për nevoja trafosh, sepse është tension i ullit, Lull. Çka ndodhë në këto raste? Po, shtiko, varësisht varet se për në qëfar bëhet fjallë. Për shambull, për rastin në për të cilin ju përflis një Arben, keci nuk ka pranuar kërkesë zyrtare nga personin në fjallë ose grupi i konsumatorëve ose banorëve në atë lokalitet. Ku, në Malësi 3? Nuk ka pranuar kërkesë zyrtare. Okay, e kam verifikuar këtë dhe nuk ka pranuar kërkesë zyrtare. Prandaj, o shumë e rëndësi që të bëhet një kërkesë zyrtare në zyrat e kecit për çfarë do lloj kërkesë ose ankesë që kanë. Dhe me gjithat, pavarësisht kësaj, ekipi i kecit do të dalë në vend për të verifikuar gjendje në rrjetit aty. Aktualisht nuk ka një plan investiv që parashihet për gjatë këtij viti që të implementohet në këtë lokalitet, por se rrjeti elektrik si tillë do të vazhdoj të mirëmbahet deri në aprovimin e një plani investiv për këtë zonë nga zyra rregullatorit për energji. Qartë, kuptova, faleminderit Lul. Arta hapeni, më sindi për fund, faleminderit shumë, ishte zëllën si kesi, Luzim Krasnishi, më sindi foton e Prizrenit edhe njëherë, më nëzire këngën që një vjetë e 7 ditë të Adelina Ismailit. Bravo! A kemi foton nga Prizrenit, a e shtylla? Kuna u premtua që jave në ashme regulohet, që ta mbajmë mend. Nërkoj, shkruaj një qytetarin nga Malësia Re që nga ka raportuar, nëse nuk të ka raportuar shikuar, du të bëj një kërë.